Pyetja juaj nënkumton shumë gjëra, unë nuk e di se cila është qëllimi kryesor që presidenti Trump dhe politika jashtme amerikane ka, është sigurisht një vullnet i mirë për të parandaluar gjitha ato pengesa që autokracitë lindore si Kina dhe Rusia përpiqen që të ndajnë zonat e tyre të influencës, por të mos ketë një ndikim perëndimi në gjithë vendimarrjen e këtij rendi të ri botëror, i cili në një farë mënyre anashkalon edhe institucionin e OKB-s, që ka qenë pjesë e gjithë vendimarrjes në rendin e kaluar botëror. Në këtë kuptim, mendoj që është një iniciativë pozitive, sidomos për një vend si Shqipëria, që të ardhmen e saj e ka lidhur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Së dyti, duke ditur që Shtetet e Bashkuara të Amerikës është fuqia demokratike më e madhe sot në botë dhe në një farë mënyrë mbron edhe interesat dhe vlerat e perëndimit. Prandaj, iniciativa e Bordit Paqes në themel është një veprimtari që duhet përkrahur nga Shqipëria, që duhet pranuar ftesa e presidentit Trump, por ka edhe shumë gjëra të tjera të cilat ne duhet të diskutojmë. Në radhë parë mendoj që në kartën e re të Bordit të Paqes vjet një kondicion që vendet pjesëmarrëse duhet të kenë një angazhim prej $1 miliard për të kontribuar për të qenë vende permanente në Bordin e Paqes që ka krijuar presidenti Trump. Së dyti, ky Bordi i Paqes do të ketë një linjë vendimarrje jo shumë horizontale me votat e personave, por kryetari i bordit, që është presidenti i Amerikës, do të ketë një vendimarrje shumë më të gjerë, duke vendosur veton me vendimarrjen e anëtarëve të veçantë të bordit, dhe në këtë mënyrë do të jetë një linjë vertikale që do të tregojë një dakordsi me politikën amerikane se sa do të jetë një pjesëmarrje aktive në vendimarrjen që do të marrë ky Bordi i Paqes. Dhe më e rëndësishmja është para disa ore edhe organet kryesore të shtypit të Shtetet Bashkuar të Amerikës në një kërkesë për sqarim shtëpisë bardhë i kanë thënë që çështja e $1 miliard që çdo vend antar që pranon të jetë në Bordin e Paqes si duhet kuptohet, dhe përgjigja ka qenë jo vetëm diplomatike, por që Shtetet Bashkuar të Amerikës presin që këto vende që janë ftuar, të cilat janë rreth 75 vende, të kontribuojnë për të patur Bordi i Paqes në veprimtarinë e tij edhe një segment të pavarur që vjen nga përdorimi i fondeve për të shkallëzuar atë aktivitetin e tij, jo vetëm në Gaza, por edhe në shumë vende të tjera të botës ku ka konflikte të tilla. Prandaj mendoj që ajo që është e nevojshme për Shqipërinë, duhet ndalemi në 3 momente. Së pari, kjo nuk është një ftesë për zoti Rama, dhe zoti Rama bën gabim. Ja, ta sqarojmë edhe këtë moment, se zoti Rama në rrjetet sociale është shprehur që është ftuar personalisht nga Donald Trump dhe është nominalisht ftesa për zotin Rama. Po e njëjta ftesë ne kemi parë këto ditë që u ka shkuar shumë liderëve të tjerë, madje edhe sekretarit të parë të Partisë së Punës së Vietnamit i kishte shkuar një ftesë e tillë, apo presidentit Argjentinës edhe liderëve të shumë vendeve të tjera, që është e njëjta ftesë me emrin e liderit që ndryshon. Si duhet ta kuptojmë ne ftesën që i ka ardhur Shqipërisë? Është ftesë për Shqipërinë si partner, apo është ftesë për Edi Ramën për shkak të kontributit të tij në politikën ndërkombëtare? Sigurisht është për Shqipërinë. Nuk dihet kontributi i zotit Rama në politikën ndërkombëtare, pavarësisht se e ka personalizuar këtë politikë. Ai njerë del kundër veprimtarisë dhe politikave të jashtme të Shtetit Bashkuar të Amerikës, kam parasysh konferencën e Romës, kritikat që i ka bërë në bashkëbisedimin në Bruxelles me zotin Macron, dihet një zoti Rama i cili ka qenë një kundërshtar i heshtur dhe aktiv
ndaj presidentit Trump, prandaj ftesë personale për zotin Rama kjo ekskludohet. Së dyti, duhet them që ju me të vërtet përmendi disa fakte si Vietnami, që është të ftuar, vetë Rusia ka marrë një ftesë të tillë, Putini, por Dmitri Peskov ka thënë që ne do të shikojmë detajet e këtij propozimi dhe